Nuk ndodhet shumë larg qytetit të Lushnjës, por banorët e fshatit Hajdara jetojnë si në mesjet. Rruga që përshkron gjithë fshatin, rreth 2 kilometra, është një aks i pakalueshëm përveç motorëve dhe foristradave, apo edhe me kafsh. Ky aks rrugor nuk ka njohur asnjëherë rikonstruksion, teksa uji që vjen në rubinetat e banorëve është i pakonsumueshëm. Mungesa e kushteve më elementare ka bërë që banorët lënë fshatin, ku nga 1000 familje sot numërohen vetëm 250. Në radhë parë kemi ujin e pishëm që kemi një vit e gjysëm, që kemi ankuar të faturistit të drejtoria edhe nuk na kanë bërë asnjë gjë deri tani. Ne jemi fshati Hajdarës sipër varrezave të qytetit, pa rrugë, pa ujë. Që rruga ishte beter fare. Beter. Fshati ishte gjithë jashtë. Ai flakë kuq ujit. Flakë kuq. Një kmish nuk e lan dot se bat kmish e bat rrezil. Ai nuk bën as për të larë, as për gatim, as për diçka tjetër. Shumë problem rruga. Nuk kalohet fare nga këtu deri në fund fshatit dhe shumë e keqe rruga. Problemi në rrugës kemi në këtu fshat edhe nuk do ta di fare as bashki, as administrata komunës, as qeveria lart. Këtu e ka lanë se vend pas dore ka qafër qytetit sa jemi ne. Jemi në sin kot, nemës do të anë se të kot, e në verhojës nuk do ishim shu. Ne shema dhe sistem për të jetu jojë më mirë, ne jemi më keqë. Për të la, kam i qikë pusin teme, e ka 10 minuta ujë ka enë, maronim ne. Mbojt mu 3 milion lek, e ka më nërpreje. Qa s'kam fare? Asë si sen, a i nuk ban në pula që të pi, nuk e pi. Atë ujë, se ishë flakurimi kuqë. Rrugë s'kemi. Rruga herë ishë beter, usmonë o parizohë për bëj 6 muaj. Doje shoferin e morën telefon të vindet mirë dhe qëkonte në qëkojë spital, nuk e asë më prishesh makina, ha. Uj e vëndzeza, i uj ndotur. Kemi edhe problemi në rrugës, rruga është mësë skandal. Vinë djemë nga imigrimi, i lenë makinat lushje, vinë kam, i lenë makinat djetë dherë ka i shtru asfalti edhe. Edhe pse banorët kanë kërkuar nga bashkia ndërhyrjen infrastrukturë, përveç premtimeve boshe, nuk kanë marrë asgjë tjetër.